Ka ilaç për enët? Në të vërtet? Për zote, s'ka. Çfarë thua? Kam parosit në duket. Ua. Sa interesante. Sa interesante, po me qatë ati lajmë, për nuk o punë. Vetëm së gabot i marrësh detergentin e flokve, për t'u larë. Po qa me qatë i lajmë? Po nuk është ai për enë. Pa e di që e sash, po me qatë ati lajmë? Dhe na do ngelin pa u larë atëherë. Nëse ti merë detergentin. Po nuk lahen ma ata, dhe me dashte, nuk lahen. Nuk lahen me atëshën, po, ashtu është. Vetëm e në detergent rovë është pasaj. Aja është shumë i farë, se është për këtë. Nuk është për këtë, jo. Si nuk përsiti as kush detergent? Si di që kam bërë. Si mund të ishte ashtu. Që gëzimi, o, gëzimi, maj mirë i djallë. Që po është zotin këshëre. Që të këshëre? Ka, që që shma bje fshinësën. Që do pëshishti të një këto? Po është zotin e jetë e poj vetëmi, a. Paja kam, paja, paja. Që e benjo, vala cari? I vetëmi që më ka prëmë fshinësën të i qëto. Ha? I vetëmi ti. Pse? Që më ke prëmë fshinësën të i qëto. Për dhe e këto se unë këtu të marë. Ha? Këtu të marë, të shirë. E, pa, shka me po anë këzim që tjertë ju. Tjertë me marën për spebinë të i këto. Tjertë s'kanë respekt. Sa më shumë të... Në më vlerësoj këto, ose me të themun. Mas i respekto, fliti mas shpine që të bashi mirë për këto. Në gjë mu, që është do filloj unë të bëj. Tu i njëru, tu i sha, tu i ofendu, tu i bot qine njëtët që të njaj mirë ke këto. Se këshu do nga në këto, banorat. I kam sjedh mirë, i kam bo mirë me gjithë, veç më kanë ofendu e më kanë shajtë. Tani që do filloj të vi femna tjetër për muve, këto e qikon të i se kusho gëzimi. Ose mërzit se e kam më të mirë se ty. E, gëzimi. Gëzimi, gëzimi. Ky është gëzimi. Shikon. Ky është gëzimi. Ky është. Ky është, a? Së është tjetër? Gëzimi. Ashtu është. Si e vëti samet, ashtu është. Ashtu është, po. Ua, vohë. E, bardhe, vohë, morë. Që ka? Vohë. Po, s'ka tjetër, që do bësh? A më të bom për kejta? Me hangër të një anë dësë, të një po më të huet njëri. Të një ma vanë, dikur me hangër një t'i huet. Liza, do ma bësh një ndërë, vetëm ka të hynë mrena që mu s'te endëm shumë herë, i merë këto tri gota dhe i vendosin në ty mrena, okej? Ta që i ma vërë, se si qëjë pastaj. Si? I qëjë më pastaj, them. Me pastaj, po, jo, me njëherë, kur do qëjë hynë mrena, okej? Sa bukur i abërë e aditë Florentit, unë me dova që do të me hedhe shkeq mua në prajmë, kur të Lizën, këtën dherin 20 vjetë që kështu kur thave, jo, është e drejtë e ti, nuk jam prej kur asë gjë. Më të menu që pëm qëtë keqë, ti. A vide, do të pri që pëm qëtë keqë, po thonë, po, se i keqë, ka thonë që. Asa, me. Po, kur thave, po, tani që i thave, a u knaun që, a prite me full keqë, që i thave. Po, Maria, kur full e adi që thash, më ka kaldu një histori që se di kur kush e kështu, më ka thonë s'lidhën me asë njënë, se këm pas një martes dështune, të pri që pëm qëtë keqë, kur thave. Po e vërtejt është, jo, nuk me ndej më lidhë me asë një djallë këtë mrena. Vecë shërqni më i me pasë. Po. Unë të pritë këtë më këtheje, që ta shkëtët... Njerës të kuptu shumë, njerës të mire, pëshe?